i vetëmi njëri që qëndronë bëj palët, është berisha. Do thënë, prandaj të thashë që kjo nuk bëhet me Benin pa Lullin, me Lullin pa Benin, pa Josefinën, me pa Stritin, pa Majlindën, pa Gensin, pa, pa, pa cilin do. Ka u e për një ndërhyrje në kuptimin që dikush të ke cili kanë garanci të gjitha palët, se mund të qëndrojë. Berisha është personaliteti me rëndësishëm në këtë parti, është personaliteti cili për mbi 20 vjetë ka qenë të rektu e si saja tjere tjere dhe i vetëmi ndoshta që në qofëse dështojnë gjitha mjetet, në qofëse shterrojnë gjitha mjetet, në qofëse dështeronë edhe koha dhe s'ka më ko, në bënëse duhet gjej mënyrën, rrugën, pozicionimin për të ndikuar më fort, më mirë, më serozisht në këtë proces. Në këtë situatë, përgjësia konkrete dhe morale e se cilit për nesh shkon në mënyrë proporcionale me peshën dhe rëndësin që kemi në partinë demokratike. Sa me madhe është kjo peshë, aqë me madhe është përgjësia. Në qofë në zgjedit e 2019-ës, mm -hmm. lokalet, Basha do ty me këtë filozofi, partia demokratike nuk e mërë do të më vetën, jo me berishën. Do me thëmë berisha... Jo me berishën, dhe... po, ta nisim që me pirën e e pirit, një qofë se kjo parti do të shpëtohet, që të shpëtohet edhe këvënd për të futur në rjedha sa do normale, politike dhe demokratike, partia demokratike nuk mund të i humbi në njërë skandalozës gjedhet e ardhshme. Unë e kuptoj që mund të mos i fitojë, jemi kajtë logikë shumë, kuptojmë. Por nuk mund të humbi në mënyrë skandaloze.